Historianët komentojnë idenë e hedhur nga kryeministri Berisha për rishkrimin e historisë, e cila ka pësuar deformime serioze dhe të rënda në regjimin komunist. Por edhe pse kanë kaluar më shumë se 2 dekada nga rrëzimi i këtij regjimi, historisë së Shqipërisë ende i mungojnë të vërteta të rëndësishme, dhe ajo nuk është pasuruar në të vërtetat e kohës dhe nuk ka marrë formë të plotë. Kjo ka arsyen e vetë që lidhet sërish me politikën. Ndonse në këto 20 vite liria njohu përparime të dukshme, sërish ndërhyrjet e politikës në fusha të caktuara sipas interesave, i lan ato gjysmake duke përfshirë këtu edhe historinë. Thirrjet e kryeministrit për rishkrim të historisë dhe vlerësim të figurave historike kanë nxitur komentet e studiuesve dhe historianëve mbi këtë çështje. Mojkom Zeqo shfaq shqetësimin e rrezikut të përmbysjes së historisë nga varianti komunist në atë ballist. Ka mangësi të mëdha të cilat duhen rishkruar, po jo ri përmbysur. Po vjen keq, po qoftë zoti Berisha, qoftë në një akademik partiak, për fat keq jo profesionist, ose me nivele të ulta intelektuale, e konceptojnë rishkrimin e historisë së Shqipërisë si një përmbysje. Drejtori i Qendrës së Studimeve Albanologjike Ardian Marashi sjell një tjetër mendim lidhur me rishkrimin e historisë dhe idenë e kryeministrit mbi këtë çështje. Pavarësisht se ai nuk i atribuon vlera historianësh zotit Berisha, deklaratat e tij komenton si shqetësime që vijnë nga populli. Nëse po themi shqetësimi ka arritur deri tek kryeministri, do të thënë që e gjithë shoqëria shqiptare pret që historianët, profesionistët të thonë fjalën e tyre. Nëse një po themi një personazh politik shprehet në një mënyrë ose në një mënyrë tjetër, kjo është absolutisht që është e drejtë atij dhe historianët absolutisht që e përjetojnë këtë dhe duhet ta marrin parasysh dhe në konsiderat për studimet e tyre, por këto jo si direktiv, por si shqetësim qoftë politikës, por sidomos si shqetësim të publikut dhe si shqetësim kombëtar. Historiani Luan Maltezi nuk përfshihet në detajet të hollësishme, por e rendit kryeministrin tek intelektualët që pavarësisht se çfarë pozicioni ka tani, ka të drejtë të shfaqë mendimet e tij mbi çështje të rëndësishme të historisë kombëtare. E shkretë natyrshme që në këtë proces, si çdo njeri tjetër, të marrin pjesë të politikanët, e në mënyrë të veçantë pasaj dhe kryetari i qeverisë, i cili sigurisht me rastin e afrimit të fesë si 100 vjetorit të historisë Shqipërisë, ka dhe i mendimet e veta për problemet themelore të Shqipërisë. Sikundër ka sigurisht çdo individ tjetër, po te kryeministri kjo në mënyrë më të veçantë. Por të tre studiuesit bien dakord në një gjë, kur thonë se historia duhet rishikuar. Drejtori i Qendrës së Studimeve Albanologjike tregon se problemi më i madh i historisë së deformuar të komunizmit janë mungesat e referencave shkencore. Kur tek argumenti i parë, nuk është bërë një studim sistematik i historisë për arsye se janë shmangur me dashi ose direktivat politike kanë qenë të tilla që historinë kanë bërë 1, 2, 5 persona, mundësisht një i vetëm, ku në 20, po të ndalemi vetëm këtu. Qysh nga fillimi dhe deri në fund që mbyllet me 97-ën, ka mjaft probleme për të dokumentuar, për të komentuar, për të parë, për të riparë. Studiuesi Mojkom Zeqo sheh si problem mungesën e historianëve profesionist, së dyti sipas tij rishkrimi i historisë kërkon një periudhë të gjatë. Nuk besoj që ky rishkrim mund të bëhet me 10 vjet ose 20 vjet, sepse edhe akademitë e tjera të popujve me tradita shkencore shumë më të larta, e kanë të vështirë të rishkruajnë histori përfundimtare. Shikoj debatin e madh të historianëve që bëhet sot në Francë, do të dim që janë 100 e ca vjetë që ka vdekur Napoleoni, dhe çështja e rishkrimit të historisë Napoleonit, me gjithse kanë shkencëtar shumë të mëdhenj, shumë autoritativ, nuk është përfundimtare akoma dhe sot. Historiani Maltezi tregon disa nga pikat ku historiografia shqiptare ka nevojë për ndërhyrje. Deformimet më të shumta janë gjatë 100 viteve të shtetit shqiptar, por sipas tij komunistët kanë deformuar edhe historinë e periudhës së Skënderbeut. Është problemi për historiografinë e cila ka qenë politizuar në periudhën e Enver Hoxhës, edhe është fjala për luftën nacional shqiptare, për rolin e qëndrimit të Partisë Komuniste dhe të Enver Hoxhës gjatë kësaj lufte, për qëndrimin e forcave të tjera politike, të cilat u shkataruan nga Enver Hoxha, siç është Balli Kombëtar dhe udhëheqësit e tij, po kështu dhe legaliteti, për qëndrimin që kanë pasur forcat e tjera botërore politike, siç kanë qenë prania e anglezëve në Shqipëri, edhe gjithë periudha pasaj e ndërtimit socialist në Shqipëri. Pavarësisht pikpamjeve dhe bindjeve të ndryshme, në një pikë historianët bashkohen. Historia duhet rishkruar,
Ajo që ka rëndësi është që procesi rishikimit dhe rishkrimit të historisë të kryhet sipas parametrave shkencor dhe me profesionalizëm e sa më larg ndërhyrjeve të politikës.